gjithatë, domethënë çka na ka dhënë neve si si kom edhe si shtet. Por qytetari ka treguar thjesht që në gor nuk është familja jashtari. Sepse kjo është gor politike për të udhëheqë komunën. Nuk është gor qytetarët dhe absolutisht dhe nuk është gor e një familje apo trashëgimtarët familjes me domethënë me qytetarët. Absolutisht edhe kjo natyrisht kjo është e dëmshme për disa që mendojnë në këtë mënyrë, sepse edhe votuesit e Partisë Demokratike të Kosovës, edhe gjithandej në Kosovë, po sidomos të Skenderajt, ndoshta pikërisht për ta ruitur edhe më mirë, domethënë këtë me fanatizëm familjen jashtëri edhe gjithatë ajo emblemën, faktikisht sa është embleme, duhet ruajtësi e tillë. Mendoj që thjesht qytetari i Skenderajt ka zgjedhë vetë kushta qeverisë. E ne të tjerë çka më fol për një komunë tjetër kur ata e din më së miri. Respekt deri për ulje. Domethënë për familjen jashtëri, por në këtë garë ka garuar një kandidat që është Bekim Jashari bashkë me, domethënë, kandidatin tjetër në këtë rast Fadil Nura, natyrisht ka pas edhe kandidate të tjerë. Kështu që më shumë s'mund të komentoj përveç që jam po, se nuk do duhet të përfshihet natyrisht historia e familjes Jashari brenda garës. Nuk duhet të krijohet një përçarje, domethënë në opinion që ata që së votojnë këtë janë tradhtar apo nuk e dojnë. Absolutisht kjo nuk qëndron, sepse se cili qytetari i Kosovës, unë e di që sa vizitohet ai kompleks, sa personalisht shkoj me gjithandej gjithë banorët e Kosovës, vazhdojmë të përulemi, dhe më thonë, asoj familje, po kjo s'ka të bëj as pak me garë komunale, duhet të ndohen, dhe më thonë, këtë të gjera, e kështu që as gjë tjetër s'mund të komentoj, përveç të t'i uroj zotit Fadil Nura, për cilin kam shumë respekt, e di që do të punoj ndershëm, do të punoj shumë mirë në komunën Skenderajt, edhe me natyrën që faraj ka, dhe më thonë, gjithë përfshirë se di që do të bashkëpunoj me të gjithë në Skenderajt dhe do t'jetë kryetar, dhe më thonë, i të gjithëve. Respekt të maksimal natyrisht për edhe për oponentet edhe për gjithë. Po, zotir... Kjo është gjithë shka të thjesht që a kisha mujtë me thonë. Po, zotir Rushtaku, kam dëgjuar gjatë fushatës të këtë thënë se Bekim Jashorit ja kanë ofru mundësin që të garoj me po, përkëndë të kaluarën, po, cila është e vërteta e kësaj qështje. Po.